mami e ka mbaruar namazin dhe ne kemi për të bërë dhe një rekat plus për plotësuar. Nëse bëjmë shtesë ose paksojmë, a duhet bëjmë se visesh dhe net për pjesën tonë? Po. Nëse gabimet të tjela bëhen me imam, imami mbart ose nuk ka nevoj të korrigjosh gabimet e tjela kur jemi imam. Në që ose ti gabimet i bënë këtë dy rekat që jotë që e shkëput nga imami, ose të krekat i jotë që e shkëput nga imami, atëherë në këtë rast duhet bërë pa tjetër se visejdja. Nëse ke gabuar me paksim për para, nëse ke gabuar me shtes mbrapa, nëse ke gabuar me dyshim, atëherë bënë prapë për para selamit.